lumtur shumë që marr pjesë në këtë ekip. Të gjithë e dim se Shkëndija është klubi i madh. Ju falenderoj edhe kryesien që më mundsoi këtë shans dhe besoj që me pjesëmarrjen do ta tregoj në fushë. Vjen te skuadra e Shkëndijës, e din që gjithmonë kërkohet titulli, dalja në Europë, ecuria mirë në Europë dhe konkurrenca natyrisht që është më e madhe. Je i gatshëm për të luftuar dhe për të treguar se po Numan Ajeti meriton këtë fanellë? Normalisht, unë besoj që do të jap maksimumin për Shkëndijën dhe konkurrencë sa herë ka me pas. Do më thonë, konkurrenca i ban çdo lojtarit mirë, do të japish maksimumin dhe ta kallzojsh veten më shumë. Unë jam i gatshëm të luftoj për pozitën time, ta jap maksimumin.